ishin lënë në arrest të shtetit, i cili edhe ua kishte ndërprerë socialin. Dy prindrit me probleme mentale, banor të fshatit Busitë të Prishtinës, së bashku me dy fëmijët e tyre 8 vjeçar, jetonin në kushte të mjerueshme. Për shkak se ata nuk merrnin asnjë cent, detyroheshin që çdo ditë të kërkonin lëmosh për të siguruar mbijetesën, duke lënë gjatë gjithë ditës të vetëm në shtëpi dy fëmijët e tyre. Por pas raportimit të Kanal 10, institucionet e shtetit janë vënë sërish në lëvizje për të bërë zgjidhje kësaj familjeje. Qendra për punë sociale ka marrë në kujdes nënën dhe dy fëmijët, derisa ka lënë të vetëm kryefamiliarin. Pas raportimit të Kanal 10, një javë më parë, qendra për punë sociale në komunën e Prishtinës ka ardhur pikrisht tek vendi ku ne kemi raportuar dhe ka marrë në mbikëqyrje dy fëmijët dhe gruan e kësaj shtëpie, ndërkaq i zoti i shtëpisë vazhdon të qëndroj në këtë shtëpi, por që çdo ditë në ora 10:30 minuta ai vazhdimisht zbretën brenda në qytet për të kërkuar lëmosh. Por edhe një veprim të tillë ai e konsideron të papranueshëm, pasi që ka mbetur në gjendje të rëndë dhe si i vetëm nuk mund t'ia dal. Ai ka kërkuar që shteti t'ia kthen socialin, duke thënë se e ka të pamundur t'i rregulloj dokumentet që e ka kërkuar Ministria e Financave. Mirëni social. Jo. Që sa kusht po mirëni social? Që një jetë. Pse o ka ndalë socialin? Po e ka ndalë, si i pishko. Si këmë nëresh dokumentet që t'atë. Cila dokumenta si këmë nëresh? Po do të më nëresh dhe dokumenta. E pëse s'po i ndraqë një? Shku më nëresh një ditë për smutë. Shku një më ndreqë për qka? E më konë më nëresh për smutë. S'mujtët më ndreqë? Pëse s'mujtët më ndreqë? Po smutë, kërkoj për ministrisë me lëshusët. Duke u përballë me mirimin e shtetit që ja ka ndalë socialin, me këtë autobus ai po nisët drejt Prishtinës, aty ku çdo ditë kërkon lëmosh. Për gjendjen e rënduar të kësaj familje kanë folur bashkëfshatarët, duke thënë se situata ekonomike e tyre është shqetësuese. Madje ata e kanë konsideruar edhe si veprim jo të duhur ndarjen e fëmijëve dhe bashkëshortës nga kryefamiliari, me që rast kanë kërkuar një zgjidhje adekuate. Se mi ndo prind, kë ka, kë edhe ma zi pës mund që si kothë mi ndështë. Kë mundet edhe me bodhe dhe shka ne i shërën ka tonë. Se i lakmën thëmi, me do nonën të ashtatje me thëmi, bobën me lonë, ka veç vetë, është gjëna. Po ma miro konë gjithë se si mi boj, i boj apel këti shteti, këtë kësoj qeveria, këti në njerëzve i boj apel që mi bashku këtë familje. Sa do qikov, qysh do qikov, ku do qikov me konën bashkë nona edhe boba, me pos një ndimë sociale. Kanal 10 ka kontaktuar me qendrën për punë sociale, por gjatë ditës nuk kanë kthyer përgjigje. Ndërsa për këtë rast, institucioni i avokatit të popullit ka thënë se do të hap hetime nëse autoritetet përgjegjëse kanë vepruar sipas detyrimeve. Ajo që kërkon vëmendjen e të gjithë neve në këto raste është përgjegjësia dhe detyrimi i shtetit që të sigurohet që secilit fëmijë në vendin tonë të i garantohet dhe sigurohet respektimi të drejtave për mirëqenie dhe jetë dinjitetshme, çdo herë në përputhje me interesin më të mirë të fëmijës. Avokati i popullit, edhe pse tani për tani nuk lëshohet në vlerësim të situatës që kemi konstatuar, i bën thirrje autoriteteve që të ndërmarrin të gjitha masat e nevojshme për të siguruar zbatimin e legjislacionit dhe standardeve që garantojnë jetën dhe shëndetin e fëmijës, duke hetuar dhe vepruar urgjentisht. Bazuar në informatat që keni ofruar, avokati i popullit do të hap rast për hetim me qëllim që të sigurohet se autoritetet kompetente janë të informuara dhe apo përmbushin detyrimet e tyre lidhur me këtë rast. Ndërkaq, pas raportimit të Kanal 10, edhe Ministria e Financave ishte zotuar se do ta rishikonte vendimin për ndaljen e socialit për këtë familje, por pa dhënë detaje të tjera se kur mund të bëhet një gjë e tillë. Sidoqoftë, familjet e shumta në Kosovë vazhdojnë të përballen me vështirësitë e shumta ekonomike e sociale, për çka në disa raste ato shprehin pakënaqësi për mënyrën e trajtimit nga institucionet e vendit.